Por dua t'i jap një këshillë edhe këtyre personazheve të rinj të askushllëkut, që të kenë pak kujdes sepse ka dhe ligje, ë? Ka ligje, ka ka rregulla shoqëria, ti nuk mund të dalësh edhe të gënjesh publikisht dhe për klikime të shpifësh. Sepse në rastin e Parashqevi Simakut i kërkoj këtij askushi a është në gjendje t'i vërtetojë këto? Mund të dali kjo ky askushi ose kjo askushja dhe të thotë me me rast konkret kë familje ka prishur Parashqevi Simaku, cilët burra ka marrë Parashqevi Simaku dhe cilat gra ka lënë të vetmuar dhe familje të ndara, të na i thotë publikisht, meqenëse i paska dëgjuar këto në Amerikë, se unë nuk i kam dëgjuar. Pa të, të dalë t'i thotë publikisht pra. Sepse nuk mund të dalësh dhe të gënjesh. Edhe sikur t'i kenë thënë, ti duhet t'i vërtetosh para se t'i thuash këto gjëra. Apo jo? Dhe nuk janë të vërteta, siç po thosha edhe më parë. Parashqevi Simaku i është ndarë skenës për arsye të tjera më madhore. Për ato që unë nuk mund t'i flas sepse nuk jam një askush që për klikime tani të shpërndaj lajme të cilat do të bënin sensacion. Ajo nuk është larguar nga skena sepse i paska marrë burrin dikujt, dikujt në Amerikë që është askushi gjithashtu, pra paska marrë një askush të një askusheje. Më kuptoni është çmenduri si mund një media të të ftojë dikë të tillë në në kohën e vet televizive dhe t'i japë zë. Këtë nuk kuptoj. Më vjen shumë keq. Këto janë mashtrime, janë gjëra që askush në botë nuk mund t'i vërtetojë dhe si rrjedhim as nuk duhet t'i thotë. Sepse përballesh me ligjin. Është është e rëndë, është çmenduri, është çmenduri. Nuk di, nuk kam fjalë. Dhe po rritet një brez i ri.